prej provave, shkoj në spital, me najtë me babën, me vlaun, me datën 1 mars e kemi varros babën, kjo ka ndodhur para 2 viteve. Yes, faleminderit. Me datën 1 mars e kemi varros, me 2 mars un kam vendosur me unis për Berlin. Sepse do të thon mas shumë përgatitjeve këtë rast me Korin si parantum me Memli Kelmani dirigent, mas shumë përgatitjeve e që i patëm na për me shku me performu në Filharmoninë e Berlinit, që është njëna prej salave më të rëndësishme të muzikës klasike, dhe na kemi pas fatin që kemi shku disa herë atje. Por ky koncert i parë ka qenë atje, por që pak ditë para se me unis, baba jam shtrohet në spital. Edhe, do më thënë, ka qenë një periudhë shumë e vështirë për mu, prej provave, shkoj në spital, me najtë me babën, me vlaun, do më thënë me u kujdes, të natë, mandej ditën pra prova, ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Edhe, ka pesa psiqike, shumë e rëndë, edhe unë e pashë që, do më thënë, një përfundim i keq po vjen. Me datën 1 mars e kemi varros babën, kjo ka ndodhur para 2 viteve. Faleminderit. Me datën 1 mars e kemi varros, me 2 mars un kam vendosur me unis për Berlin për koncertin që kemi pas atje. Sado që ka qenë e vështirë, kam vendosur sepse për hatër të krejt investimit që unë kam bërë, për hatër të krejt punës që është bërë, edhe ekipore, edhe unë kam pas një rol veçantë atje sepse kam qenë edhe si solist. Kam vendosur me shku edhe me performu me krejt peshen e dhimbjes që kam pas për babën tashmë të ndjerë. Do më thënë ka qenë njëna prej momenteve ma emocionuese, po edhe ma, mëj me thonë, krenare për mu, sepse me krejt ato që ka kom përjetu, ja kom vërtetu dhe ja kom dëshmu vetës që mundem ja dalë, sepse njët nuk i dijet, do të kur mësë ndodhë, asë përsejt, asë të onë, asë të kush do tjetër, po njët gjithë shka mundet me ndodhë, dhe ajo që ka na duhet me qenë gatshëm është me qudën në fund. A e para gjyku, Shaban, për këtë vendim që ke marrë, dhe më thonë, me njëherë bas dy ditve që ke vendosë, dhe më thonë, me shku, se tu e njoftë edhe mentalitetin tonë pak... Musë më ka thonë kërkësh, po ka mundësi që zdyshoj që jam para gjyku, po për mu kjo pjesë është komplete parënësishme, është dhe më thonë rëndësishme ajo që ka unë kom vendosë me bo, dhe që kom dje me bo, edhe e di që me një farë formë e kësha pasë admiratimin e babës tam që jeta vazhdo në tutje, do të me quden në fund misionin për cilin jemi. A kënë të në tunë të njëherë me provu, me këndu një zhandër tjetër, për shambull? Po, kam provu. Kam të në tunë, kam provu. Për shambull gjatë shkollës mesme, kam qenë edhe pjesë shkollës trokut Mitrovic, që shumë e njoftën dhe bojnë punë të jashtë zakonëshme me këngëtarë të ri, muzikantat të ri. Kam këtë në rock pak, për s'kam qenë për rock këngëtarë, se zani jam është ma klasik, edhe si natyrë, dhe me thonë. Ma ndi kom provu pak me pop muzik, kjo ka qenë kryesisht një periud, në ashtë apara 7 viteve, 10 viteve, një periud kur unë nuk jam di shumë rahat në muziken klasike, kom mendu që nuk ka perspektiv, kom mendu që do shta ma mirë është me provu edhe një alternativ tjetër, sepse nuk isha vend punës, adin u lidhëshin shumë gjana cilat bëshin me mendu që ndoshta duhet me provu me gjithë një formë për me mbjetu, adin, përveqëm pëlqe muzika pop shumë, adin, edhe si fëmije kom dashtë, edhe jam njësë me atë idej.